I keni harruar ndonjëherë çelësat e shtëpisë? Me kalimin e viteve, përgjithësisht rreth të 60-tave, shumë njerëz fillojnë të ankohen për ndryshime në kujtesën e tyre. Dhe kjo bëhet e frikshme për ta, pasi rriten shanset për të vuajtur nga Alzajmeri. Gjëja e parë që mjekët përpiqen të përcaktojnë në këto raste, është nëse këto ndryshime në kujtesë janë të zakonshme dhe lidhen me procesin e plakjes, apo përfaqësojnë ndonjë sëmundje të trurit, si dementja për shembull. Ndaj, këtu lind pyetja, cili është ndryshimi? Ndryshimet në kujtesë prej procesit të plakjes kanë të bëjnë me vendosjen e gabuar të sendeve, frikën se mos lënë ndezur furrën, harrimin e emrave, apo ndonjëherë dhe ardhja vërdall duke mos arritur të ridrejtosh veten për punën që kishe nisur. Vetëm në çastin kur kjo fillon të ndikojë dukshëm në jetën e përditshme, atëherë kemi të bëjmë me diçka për të cilën vërtet duhet shqetësuar. Në këtë pikë, mjeku do të shohë për shkaktar të tjerë, por ende jo për sëmundjet e trurit. Për shembull, për ndonjë mungesë vitaminash, konsum të lartë alkoolit, praninë e stresit, probleme me tiroiden, apo efekte anësore prej ilaçeve. Ato kundër ankthit, për shembull, mund të japin humbje kujtese edhe tek moshat e reja madje. Nëse asnjë prej këtyre mundësive nuk paraqitet, fenomeni vëzhgohet në një kohë më të gjatë. Dhe nëse karakteristikat e shfaqura fillojnë të përputhen me ato të dementjas, mjeku këshillon marrjen e barnave si trajtim dhe gjithashtu e njeh pacientin me panoramën e mënyrës se si mund të përparojë sëmundja dhe çfarë duhet pritur.